Nalë të shoh qëtë foto. Nime, a i kryve provimet edhe sot kanë met? Po, s'kam edhe shumë, edhe katër më duken. Po, s'jam t'ja bojt gajle, se jam pregadit shumë. Ishalla i kryn valla se bash unë jam të ta bojt gajlen. Po ju be motër, mos u mërzet. Po, deshta me të vet diçka. Po, edhe pse motër, po ngushtuna. Fol, moj tamam puna. Po, kallzoma bre historinë e burrit tanë, edhe mase s'është ensare këto. Po moj, pse ju? S'është marre me të kallzu. Përkundrazi, unë e krenona. E, na masi që u martum, mas nja 2 vjetë qështu diçka, na lindi djali. Edhe me të kallzu drejtën jena konë kogja t'ri kur jena martu. Tani në 2001-ën, ai shkoi në luftë, edhe u pat mërzit tepër për djalë. Edhe punojke mirë në atë kohë. Edhe kur shkoi, ka pas kogja pare me veti, po edhe do pare mi la emanet. Më tha që i për djali ka lanë edhe më tha i kam do plane. Kur kthejna për qato pare për djalë. Edhe që don me asiguru jetën edhe. Edhe tani shkoj. Nja dy herë kum pas informata për ta, tani mo qaq sa din ti, qaq unë. E, djalit, kush i kallzoj? Sa e di ke krejt qëto sene. Unë i kom kallzu moj, se m'ja majt më shef. Ai do të me dit babe ka, edhe ai është kështu shumë i meqëm. Ma mirë me kuptu për meje sa për dikuj tjetër. O, zemra tetës. Ensar, Hanon, qa ki diçka po m'dukesh i lodhën, i mërzitën? Çka ki kallzoj nonës? S'di bre non, shumë, shumë ëndrra të mira të bo. Edhe diqysh pe kam gajle që se ëndrrat janë një rikujtim, po tutna po na ndodh naj sen. Mos u tut se kurgjë nuk na ndodh. Po edhe nëse na ndodh veç hajr ishalla. Po non, për qato nuk po largona prej shtëpie. Veç me ty po nej. Kush je ti që hin n'shpi tuj pa trokit? Ku e ke marrë atë kulturë? A ke i me vjedh, a ke i me bo sene hala ma të shumtume? Do të më të ardhë marrë prej mjekrës që e paske që ta ka folë Zoti, edhe prej gjatësisë tone. Unë jam. Ti kërkushi si, për deri sa je i pa njofshë nuk i drejt me hi mrena pa trokit. Ensar, çka ki djalje? Ensar, Çka ki non? Kush u ky? A t'ka ardhë edhe naj hera? Ensar, ky është baba jot, Enise. Bob? Bob? As që më koni vram, as që më koni plagum, po jam konë në burgjet ma të vështira të Serbisë, ku s'kum pas drejt kontakti për as edhe një cent, sikur që ju dhe s'keni pas, ose s'keni ditë. Non, më dulën ëndrrat, amo më dulën për gëzim. Djali jem, a pe sheh Zoti ta pruni babën moshën tane ma të mirë. Nonë, shkova unë në xhami. U mashallah. Hajt se edhe unë do të vi. Ani a je ti mirë me shnet? Mirë, mirë. Momentet kur s'jam konë mirë ato i kom kalu para shumë vjetëve. Po shti mirë jam shyqyr. Ju qysh jeni a? Qysh jeni konë? Qysh kena me kanë? Qështu me mërzia? Kurrë s'e kom ditë për ty a je gjallë a dek. Çka me bo? E kemi kalu do sprova t'rona bashkë. Si unë në vetmi, po edhe ti këtu. Ndoshta edhe e ke pas edhe ma rëndë sot. Po lemo, beso s'po du me i kthy. Po djali m'befasoi. Po du me shku edhe unë në xhami. Po, ndoshta s'ban menjëherë, po du me të vetë qatë amanet që të kom pas lonë. Ndoshta të kujtohet para se me shku. A e ki? Paret po me nana? Shkon në xhami njëherë tani, folim. Jo, jo, në xhami jam tu shku, veç kur të kthehna dije se prap kom me t'i. Ani, shko njëherë tani. Se shumë mirë e din. Po, po, e di. Hajde, shko. Hajde. Selam alejkum. Alejkum selam. A jeni mirë. Mirë, po ti? Mirë. Mashallah e paske hafëzën e mirë e paske. E, valla na knaqe bre. E, po frike ka, ka dal hafëz e bile edhe hoxhë ashtë. Mashallah. Po, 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 po. Po, çka me pa be? Djalë 2-13 vjeç a i ka, si ka, fmi ashtë. Mo be? Po, po, po. Mashallah, hallall i koftë. Po ti a s'koke i këtujtë? Edhe unë i këtujt jam. Ja, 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 s'ka shans, s'ka shans. Ti me kon i këtujt e mos me njoft këtë djalin. Po e di se krejt njerëzit e njofin këta. Një nahi e njofin. He, ani me ngue, kur kallzon vajzë. Av, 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 av. E po, këtu edhe s'ki faj se s'dal shumë nëpër xhamia. Po, i kujna është ky djalë? Valla, emrin e ka Insar. Jeton veç me nanën e vet. Bile e ngrata u mundu me e rrit si sytë e ballit, se baba i ka dek në luftë. Gjynah bre, jetim. Selam alejkum. Allah, Allah, çka e gjetë bre? Po gru. Djali jonë me mri qaty? A, po, pasna harru me të kallzu që djali u bo hafiz edhe hoxhë. Edhe për momentin është hoxha dhe hafizi ma i mirë në vend. A din bre çfarë zoni trupin ma ka tërqeth? Me marrë vesh pi tjetër kujtun në xhami se djali jem është. Po e di, po s'mujta me të kallzu qashtu se kur më pyte për pare. Se e di që i pate lanë për planet që i ke bo për djalë. Po unë i kom harxhu për qëta, për ta. O zot. O s'kesh bre gëzim ma të madh? Po nuk jam gëzu m'doket parzit kur i kom pa, se sa u gëzova shti. Po krejt botën me ma dhonë mu. Krejt pasurinë e botës me ma pru mu qëtu. Po s'ka vlerë be ma shumë se kjo çka e pashë unë? O lumja ti. Lumja ti e lumja unë çka po shoh. Mashallah. Bismillahi Rahmani Rahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi dhe lavdërimi qoftë për Allahun krijuesin e gjithësisë. Përshëndetjet dhe salavatet tona qofshin për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nga epizodi të cilin e keni përcjellur, mund të flasim rreth ngjarjes që ka ndodhur dhe në aspektin fetar të nxjerrim disa mësime prej të cilave mund të përfitojmë edhe ne në ditët e përditshme. Sikur që e kemi vrejtur se Islami si fe që është e zbritne dhe e shpallne nga ana e Allahu xhelleshanuhu Prej objektivave që i ka synon që njeriu të edukohet dhe të formohet në atë mënyrë që të jetë në gjendje me u ballafaque me sfidat e ndryshme në jetën e përditshme. Dihet se Islami si fe në realitet është një program për jetën tonë që i përfshin gjitha sferat e jetës. Nuk është fe që mirret vetëm me çështjet e adhurimeve apo ritualeve, por edhe me rregulla dhe dispozita që na nevojiten në jetën tonë. Duke u bazuar pra në ngjarjen që e kemi shikuar, vrejmë se si besimtari muslimani duke u bazue në parimet e fejes e ndien obligim si ndaj krijuesit, si ndaj vendit, popullit në përgjithësi, se kur është nevoja për interesin e përgjithshëm për ruajtjen e vendit të vatanit, duhet sakrifikohet edhe gjëja më e vlefshme që e posedon njeriu e që është jeta e tij, ku e vrejmë do thotë në këtë rast Se si, do të thotë kryefamiljari, kur ka qenë nevoja për me iu përgjigjur thirrjes së vatanit të vendit, nuk ka kursyer asgjë, po iu ka përgjigjur duke e ndier si obligim, pra që t'i del në ndihëm vendit të tij, por normal është munduar që edhe familjen mos ta lejë do të thotë anash në tërësi, e ka porositur gruan që të kujdeset si për shtëpinë, për familjen e sidomos për djalin që Allahu xhelleshanuhu i ka gëzuar dhe sikur që e kemi vrejt do të thotë atë sasi të pasurisë mallit që e ka fituar ia ka lërë emanet gruas e cila po ashtu si besimtare është munduar që atë porosi të burrit me e çue n'mënyrën apo me e krye n'mënyrën dhe në formën ma të mirë të duhur. Në islam, vrejmë se sa i përket jetës bashkëshortore, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka udhëzuar neve që kur vije momenti që duhet ta zgjedhim ne fatin e jetës tonë, mos të shikojmë vetëm aspektin e nefsit apo të epshit dhe të koncentrohemi vetëm në hijeshinë apo bukurinë e saj, por sikur që përmendet në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet rëndësia apo prioriteti të jetë për aspektin e fejes dhe të moralit, sikur që përmendet pra në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se femra martohet për pasurinë që e ka, për autoritetin, për bukurinë e saj dhe për fejen. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kërkuar që ne t'i japim prioritet përparësi aspektit fetar, pra moral, dhe nëse arrijmë që në këtë ne të jemi të suksesshëm, atëherë kemi përfitue si në dynja po ashtu edhe në ahiret. E kjo grua pra ka qenë fetare, ka qenë e kujdesshme që djalin e saj me e edukue në frymën fetare. Pra, është munduar ta orientojë në xhami dhe aty. fëmija i saj të formësohet apo të edukohet në frymën fetare ashtu sikur që ka porositur krijuesi Allahu xhelleshanuhu duke fillue me mësimin e Kuranit që është pra libri i zbritur dhe i shpallur nga ana e Allahu xhelleshanuhu dhe është një rregullore program për jetën tonë sikur që thotë Allahu xhelleshanuhu në Kur'anin famëlartë Inne fi ha inne hadha al-Qur'ane yahdi lillati hiya aqwam, që do të thotë me të vërtetë Kur'ani na udhëzon ka ajo çka është më e mira, si për dynja, po ashtu edhe për ahiret. E po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë lidhje me mësimin e Kur'anit, Khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Më i miri nga ju është ai i cili e mëson Kur'anin dhe ua mëson të tjerëve. E sidomos fëmijëve duhet pra që nga fillimi të mundohemi t'i edukojmë, t'i udhëzojmë, t'i mësojmë me mësimin e fjalëve të Allahu xhelleshanuhu, që do të jetë një mbështetje, një ndihmë për ta, si për dynja, po ashtu edhe për ahiret. Ajo pra investimin ma të mirë e ka bërë në edukimin e fëmijut të saj dhe atë emanet që ia ka lënë pra burri i saj kur është ndarë prej saj, Ajo e ka orientue apo ka investue në edukimin e fëmijut të saj dhe atë mënyrën dhe në formën ma të mirë duke ia mësue Kuranin. Dhe në këtë mënyrë pra ajo edhe e ka ruajtur nderin, moralin e saj, E ka çue në vend emanetin e burrit të saj, por të njëjtën kohë edhe e ka mbrojt, e ka ruajtur evladin e saj duke ia mundësue edukimin ma të mirë të mundshëm, që është pra lidhja e fëmijut tonë me Kuranin, me fjalën e Allahu xhelleshanuhu, kur jemi të lidhur, atëherë jemi në mbrojtje të krijuesit tonë, të Allahu xhelleshanuhu. Pejgamberi sallallahu alejhi wa sellem lidhje me mësimin e Kuranit, sidomos nga fëmijët, thotë ai i cili e lexon Kuranin, e mëson Kuranin dhe vepron sipas parimeve të Kuranit, Allahu xhelleshanuhu do t'ia mundësojë prindërve të tij, pra të fëmijut, që në ditën e gjykimit me ju vendos në kokën e tyre një kurorë. që është si shpërblim nga ana e Allahu xhelleshanuhu dhe do t'ju mvishet një një petk e veçantë prindërve që ata kur do të pyeten nga kjo do t'u thuhet është nga mësimi i Kuranit që e ka bërë fëmiu i juaj. Pra ky shpërblim është për prindin e mos flasim se çfarë shpërblimi do të ketë fëmiu i cili pra e ka mësue dhe e ka kaluar kohën e tij në mësimin e Kuranit. Kështu që duhet të kemi parasysh se në këtë jetë jemi përgjegjës para madhnisë, para krijuesit tonë. Duhet të mundohemi ta ndjekim rrugën e tij, të veprojmë në çdo aspekt ashtu qysh na ka porositur Allahu xhelleshanuhu sepse porositë e tij janë në interesin tonë si për këtë jetë po ashtu edhe për jetën e ardhshme. Pra, bashkëshorti ka sakrifikua, por fati i tij dhe sprova e tyre ka qenë që për një kohë ata me qenë të ndarë, po kur janë bashkue, të gjithë pra e kanë përjetuar gëzimin ma të madh, sepse kanë veprua ashtu qysh ka porositur Allahu xhelleshanuhu. Ai ka qenë i gatshëm pra me sakrifiku jetën e tij për hir të Allahut dhe për mbrojtje të vendit dhe të vatanit, gruaja e ka ruajtur nderin e saj, moralin e saj, e ka çuar në vend pra edhe porosinë që e ka porositur burri i saj me emanetin pasurinë, nuk e ka shpenzuar në gjërat e kota, por ka investua aty ku është investimi ma i mirë dhe ma i duhur që edhe na duhet pra këtë mënyrë të veprojmë në mësim, në edukim dhe rezultati ka qenë pozitiv që fëmija i tyre është bërë i dalluar në mesin ku ata kanë jetuar këtë mënyrë gëzimi dhe harmonia ka mbretërue në atë familje. Pra, fundi dhe e mramja ka qenë e mirë, hajër dhe gëzim për të gjithë. E lusim Allahun xhelleshanuhu që edhe në familjet tona çdo herë Allahu me na mundësue gëzime dhe harmoni me familjet dhe fëmijët tanë. Ju faleminderit për këtë ndëgjim e inshallah kemi përfituar të gjithë.